Përshëndetje, unë jam Igena dhe sot do të kemi një vlog të ri. Video në sotshme do e nisim me unboxing edhe këtë herë kemi një faqe shqiptare. Më në fund, do të gjoni pak zhurma këte se adrorës të një shkrepi të luaj me një lodo që i bën zhurmë, por në isim. Edhe po, kam marrë disa produkte nga Theta Beauty and Care. E gjeni në Instagram, dhe ja ulej Instagram në tu që ta shikoni se çfarë ka. Gjithashtu, për para se të vazhdoj të tregoj produkte, doja të thoja që në qoftë se shkoni tek faqa dhe i thoni që kam marrë nga Migena, nga videoja e Migenës ose nga Instagram, do të përfitoni 10% ulje. Do me thënë duke shkuar dhe duke i thënë kodin tim, Migena10, përfitoni 10% ulje, plus që lexova te faqja që po ta shkalas, kështu që ka më bukur? S'ka më bukur. Tani t'ju tregoj shpejt e shpejt se çfarë mora. Ajo çfarë zgjodha unë është ky kremi SPF 50 nga Altruist. Isha dëgjuar kaq shumë për të kremi. Kur e pasha ty, thash do e marr patjetër. Edhe pse lexova që ishte për lëkurat të thata, dhe unë më aq sa arrit të dalloj nga tipi lëkurës time. E kam të ndyrshme. Tjetër thoshte që është edhe për fytyra të ndjeshme. Unë të ndjeshme e kam shumë fytyrën, por amerit e të ndyrshme. Nuk kam bërë një test për të parë llojin e lëkurës, kështu që thash do e provoj pa tjetër. Edhe po, i përdora sot. Një gjë tjetër që dua të them unë, për veten time, jo për kremat, është që unë e kam të pamundur të vendos aq shumë hapa në fytyrë. Maksimumi që mund të vendos unë janë 2 ose 3. Kështu që po, i pari është ky. Edhe ajo çfarë më rekomandoi mua vajza është ky lars i fytyrës, që është për të gjitha tipet e lëkurës. Këtë nuk e di nëse do e them mirë këtë firmën. Geek and Georgius, të fjallën që nuk thoshte do të maestro, që edhe unë më duket se nuk e them do të mirë, por nëse që rëndësi ka kjo. E përdora edhe këtë sot, nuk e di të them të drejtën që farë më të them, sepse është dita e parë që për përdor, por që gjithse si, ashtu si që them gjithmonë, ne këtu jemi, kështu që do t'jemi dhe review të tjera, unë do i përdor disa ditë, edhe më pas do ja u them. Por, ajo që farë më pëlqeu mua, nga ky larsi, është që nuk ka aromë, nuk shkumonte dhe nuk më ishte sepse përdora në të gjithë fytyrën. Gjithashtu dhe për këtë se arova t'ja u thoja, është që nuk ka asë kjo aromë, nuk të ngjeleshe e bardhë në fytyrë, sepse e urreja të gjënë ku nuk përhapet edhe të ngjele kështë bërë fytyra si e tekur, jo. Edhe po, unë do i përdor e do ju të regoj më shumë në vazhdim. Tani, vajza ishte të reguar aq e mirë, sa më kishte futur edhe 2 produkte make-upi, që këto janë nga Debi. Kishte futur një laps për buzët, edhe një buzëkuq. Me sa duket, ka parë videot e mia, edhe këto janë gjyra që unë përdor më shumë. E ishte shumë, po shumë i butë. Dhe kremoz. Pastaj buzëkuqi, vetëm për aromën që ka, nuk e di. Ja, me shkën gjyra këtu. Unë tani kam lyer me këta. Ky është numri 02 lapsi, edhe buzëkuqi gjithashtu 02. Këto ishin ato çfarë kisha marrë dhe vajza më kishte dërguar. Si që thash në fillim, mos haroni që kur të shkoni tek faqja, të përdorni kodin MIGENA10 për 10% ulje. Këto flokët i shtriva mre mund, që thash sot i kem gati që mund zvanojmi, por që mi janë bërë si lesh. Do t'ju bje dhe njerë sot. Thash që ti kem gati për sot, parova që nuk ju kam treguar që do i kem në Tiran. Vjet, u po, nuk ju kam treguar që sot është ditë e verës. Dhe po, gëzuar ditë në verës, nuk e dinu që aftë që thot gëzuar. Nëse e shih se si, besoj që më mirë do shkonte një verë të mbarë edhe shushu që na erdhi. Për këtë duhet të gëzojmë, kështu që sigurisht që duhet të ngëzuar. Edhe po thoja që do ikim në Tiranë, vjet kemi që në Elbasan, por ka pasur shumë trafik, tepër trafik. Kështu që këtë vit vendosëm të shkojmë në Tiranë. Besoj se gjithë janë duke, shumica janë duke ikur për Elbasan, edhe besoj se Tirana nuk duket shumë trafik.
të shpresoj. Kështu që po do ikim në Tiranë, nuk e kam idenë çfarë do bëjmë, ku do ikim në tjera të tjera, por që gjithsesi ne po ikim. Çfarë na dal përpara, atë do shikojmë, aty do shkojmë. Do filloj tani të bëj gati adrolën. Vet jam pothuajse gati, edhe po. Ula, ku do ikim ne? Temos? Temos. Vet, temos. Vet. Ambiciola. Temos. Ne sa po dolëm, miku Endri tani të marrë ndonjë gjë për të ngrënë, shpejt e shpejt, sepse unë s'kam ngrënë asnjë gjë sot. Marrim ndonjë pizza fast, pastaj të shikojmë ku mund të hamë ndonjë gjë në Tiranë apo se di. Ne u bëm gati shpejt e shpejt me vrap, prandaj nuk ju kam treguar shumë. Me vrap adrolën, me vrap bëra ato lëvizjet e fundit për veten, sepse gati isha. Po thuaj se isha gati. Edhe po, do ikim tani. Pasi të furnizojmë në mire mirë. Edhe Adrola është gati për gjumë. Kush është më ulët? Ja kamoj. Po do pi. Qui bën arriu? Nu mai dau nimic. Ha de tigri ca să ne rolim. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it. I'm feeling it. We are missed. Kemi në Berat, kemi ardhur të mbarojmë disa punë që kemi, si për herë, edhe pastaj do dalim. Se ku do ikim, nuk e dim, por dim që do dalim. Mas e shkojmë pak të kalara se kemi shumë kohë bashkuar. Bip, bip.
phone's telling me it's alright. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. That's so innocent. And you kick it up, and now I want to show you all what you deserve. And know we got so much to learn. It's only you that can do it like that. Ne uksem ka verat i shkonte pa mjendrit se dhe i paka të normal. Dhe morëm me zgarën që i kem të një të bëjnë. Ta një ungro koha edhe ka më bukur se sa të takësh për piknik. Po përdoru këto që i kam të rëmarë këtë të video, kushton natë me fenë Larsin. Edhe së po thënë e përdoru në mëqes kur lafi të rëmë. Unë e përdorë, do me thënë, edhe për të equr make-upin, se nuk është të vendosë make-up shumë edhe kë nuk e shkri. Ka lezet, të kështu, ka lezet. Direkt sa vëzhova, më vrap të robot, se kam të tjera për të ndirë, edhe duhet t'i mbaroj me njerë, nga që është koha e mirë, do me thënë. Kam akoma jashtë, por nuk ishin tharë. Ne isë do ndej dhe lavatriqen tjetër, edhe dërsa t'lajt tjetra, ato që kam jashtë do jenë tharë, shu që po. Sot jam zhuar që në orën 6 pa 10, sepse doja që të shikoja lindjen e diellit, edhe doja ta kapja në video. Edhe për këtu t'ja tregoja ju, po edhe ta kem. Se jo. Edhe që thoni ju, u zgjova e vendosa telefonin, po jashtë ishte shumë ftohtë. E ula këtu, po shikoja nga dritarja. Edhe që ndodhi, filloj të frynë të erë, kisha frikse marëzonte. Për në base, djeli donte edhe qerekore, dilte lartë fare. Por, së më të prisja ma se kisha frikse mbinte telefoni. Të rinja të jashtë ishte akull. Isha bëra e mora e hoqa. Për gjithës e si unë e kam kapur. E lindje në djeli. Në ajtë sa mbaj më në tunë, nuk e di në qoftë se unë e kam parë në një lindje në djeli. Se Diendri thot që pa tjetër e ke parë, po mund të ka që ku nuk e kam parë. Se di, ndryshe unë do e mbaja mund që e kisha parë. Ne ise. Sa do e thoja unë, se nuk ju kam folur që ishim në Tiranë në 14, se sot është data 16. Nuk ju kam folur edhe t'ja u shpjegoj pak shumë më me detaje që farë bëm, me gjitha unë ja kam treguar gjitha që farë bëm. Po thua se gjitha. Si fillim, shkuam tek kopshti zoologjik, se Adrola kishte një 2-3 tip që thoshte Hemos, Hemos, do të ikte në ferm. Edhe duke qenë se te kopshti zoologjik ka edhe ferm, pam, po shkojmë që do ikim në Tiranë, shkojmë aty si fillim. Edhe po shkuam aty, u kënaq tepër, pastaj pa lodra edhe nuk donte t'ja dhinte më për kafshën. Nëse luajti pak aty të lodra, t'i pamë gjitha kafshët. Pastaj kemi shkuar të kjo qendër tregtare, kisha parë në Instagram, që zhvillon të një fest për fëmijët. Ndoshta gjitha qendrat zhvillon një fest për fëmijët, por që aty ishin këto Mickey Mouse, Minnie Mouse dhe Adrora e ka shumë qef. Nëse ato e filluan me ato palaqot, me gjithse nuk e kishin pikturuar fytyrën, do me thënë nuk i kishin ato thjesht, kishin veshjen, pa Adrora i ka tepër frikë palaqot, tepër frikë. Tha pa ato, do në të tikte.
nese, ikëm. Pastaj, shkuam pastaj po, shkuam tek Casa Italia, unë kisha parë që aty ishte një kështu Waikiki outlet edhe doja t'i merja drollës disa fustane, kështu me mund të gjata për këtë periudhën tani. Rroba tjera ka plot, po fustanet i kemi në mungesë. E nese, shkuam aty, nuk ishte fare ulje, plus që fustane kështu me kratë gjata nuk ishte, edhe i thashe në rritaj dhe t'ikim se nuk mundem me të kërkoj. Pastaj shkuam lart tek Londrat e botënjitës qendër, luajti pak aty, më pas kemi ikur në Durrës, kemi grëndark tek një restorant që ishim edhe erën e kaluar, 4 shtinët më duket se e kishte. Erën e parë më pëlqen shumë linguinit me frutadeti, këte herë unë i dua të zjera, jo ashtu al dente, dhe ata i kishin lënë më te përsa al dente. Nejse. Edhe po këto bërëm, dje pastaj si që pa që ishim edhe në Berat, ju thash që mbaruam ato punët që kishim, mbaruam. S'kemi mbaruar akoma, po nejse. Pas të shkuam të kalaja, bërëm gjiro aty, u këthujem edhe të familje ndër si që thash mbrëm. Edhe këto sot nuk është se kemi ndo një plan akoma. Eshte edhe koha kështu si e vrejntur, se mbas të shkonim për piknik, por që na i prishe koha. Ngrot është, po nuk ka shumë diell. Hynë, del, hynë. Palosa unë. Ku i kanë shoqet? Ku? Kush u zgjua? A mami! A shu thire ti o drit, mami? I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long. Ne kemi pak që jemi këthyër, po sa ndërja pak unë e kuptoni, ju. Nise, bërëm një gjiro, pastaj ku shkuam, e dini, të dyqanin me 1.3 euro, sa drola e ka të sajnë. Edhe unë mora të, ja të regova dhe pak aty, duke shumë natyrale, shumë, dhe gjedhe kësaj një vend tek rafti ose tek ajo mbajtja e televizorit aty anash diku pa tjetër dhe gjej vendin, po më përqeu shumë edhe s'mund ta lija. Pastaj morëm edhe këtë, që është për tek dritaret e makinës. I pije shumë dielli adrolës kur dalin, edhe thamë marrim këtë, është edhe me figura kështu me kafsh. Ajo i ka shumë qef, kështu që besoj se do e mbaj. Pastaj shkova edhe tek Welli, se më duhej pa tjetër antidjersa, edhe këtë mora këtë nga Neutro Roberts. Ishte diku tek 3200-3300. Të kamera. Ku duhet të rinë këtu? Edhe po, po thëra që ishte diku tek 2300. Jo 2300, 3300. Po, 3300. Tho që është 28 orë, 100% mbrojtje, 0 alkohol. Se nuk është se i mbajta shumë erë aty. Gusa, që është punguar. Erën e ka shumë të mirë. Ta shikojmë sa do mbaj. Pastaj kisha parë edhe këtë nga Essence Lip Gloss. Nuk e mbaj mend në fakt se të cila nga vajza që bëjmë video e pash, por që doja ta merja edhe ishte 1800, më duket 1700, diçka e tillë, nuk më kujtohet. Mirë se nuk e morëm as faturën. E pas kanë gjitur këtu. Edhe mi bërë në fakt se i hapin të gjithë. Tani hajtë a gjej unë ku e ka kjo. Bani një së gjumë, jo sa ta gjej unë ku ashtë. E hapa më në fund. Dar ta provoj pak. Shumë
Shumë i mirë. Qarere, të vjen të ashtë. Shumë i mirë. Vedem se t'u fut ka i gjithi në gojë. Nese. Unë tani do në drohen pak. Sot është shtunë, kemi edhe Big Brotherin. Edhe, po. E më që akte po do e vesh prapë se është tot. Kapim edhe flokët këtu. Se nuk i baj do të fare rëshuar. Edhe po, tani jemi rregull. Unë po mendoj që të bëj edhe mbylljen e videos këtu. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe. Edhe ne vazhdo të qemi si gjithmonë në videon e radhës. Ma! Ju pu dhe ju përshafoj të gjithë. Shihemi në videon tjetër. Bye!